E, more babgjysh që s'pas ka ndryshu kjo rrugë kurgja. Jo, bre, po, kush me punu e s'po ko, jo, s'po rrini. O Besnik! Inxha Sani? O dreqi, si ti hongt pa erdha? Qysh je Inxha Sani? Po mirë ti qysh je me Inxhën, a je mirë? Mirë, faleminderit, qysh je ti? Qe bre mirë. Qysh është mixha? Krejt të birë mirë jena, mirë aha. Për mashallah po dokesh se paske lëshu heq. E shejta. Qajo që je konë që so vite u bënën pa të po, po të paska mojtë mixha mirë, për mashallah të preku unë Inxha Sani. Hehe, kqyre çka flet. Po ti qysh je o bir? Mirë. Mashallah mirë po dukesh. Mashallah paç faleminderit. E zot shyqyr që erdhe. Po ku e gjete o babë këto? Po erdh kë farë në lete, që që shu po, si me konë plak me mjekër e me. E po që po gëzoj ka jo Selvi, o djali jem. Po të bëjke me mjekër e me të thënat e po të platke, ish bukë e rona e vend. Po, qa me bo? Hajde Sani, e qojmë se edhe ata gëzohen kur ta shohin. Valla, babgjysh mezi s'po pres mi po krejt. Hajt, hajt se po vi edhe unë. He, zot shyqyr që Po qysh je bre Inxha Sania, po, qysh po kalon. Jena, nam, nam, qysh na ke lënë që S'ka ndryshu kjo ven, sen edhe rruga më ka morë malli për këtë ven. E more bir Inxhës, e more bir Inxhës, shyqyr që erdhe, mirë e shnosh. E, Inxha Sani qa me bo, qysh të kje dhje.